Jemi këtu me më të rejat informative. Janë liruar nga detyra katër antarët sërb që ishin të ngarkuar për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë sërbe. Kështu thuhet në vendimin e marrë këtë mëngjes nga ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi. Krasniqi ka thënë se pas prezantimit të djeshëm në Bruxelles të draft statutit të asociacionit të komunave me shumicë sërbe, sipas përgjegjësive që ishin dhënë ekipit menaxhues në marrëveshjet e Bruxellit të vitit 2013 të 2015, ekip tash edhe vet është pas status. Për këtë çështje, ministri Krasniqi tha se sot me datë 3 maj ka marrë vendim për lirimin nga detyrat të antarëve të këtij ekipi menaxhues në përbërje të Danielia Vujicic, Jelena Bolovic, Igor Kalamar dhe Dejan Radojkovic. Në orët e vona, dje përfundoi takimi në Bruxelles në mes të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić të ndërmjetësuar nga përfaqësuesit evropian. Duke folur për draft statutin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, i cili u prezantua dje për herë të parë nga ekipi menaxhues në kuadër të takimit trepalësh në Bruxelles, Josep Borrell tha se kë është vetëm hapi i parë drejt statutit final të AKS-s. Sipas tij, palët ishin pajtuar 10 vjet më parë dhe mbrëmë u prezantua drafti i parë dhe nuk është drafti final. Ai tha se kë propozim është në linjë me marrëveshjen e re, duke ju referuar ujdisë së Ohrit. Ai tha po ashtu se Kurti në takimi ka thënë qëndrimet e tij për mbrojtjen e komunitetit serb, por shtoi se siç është pritur, qëndrimet e palëve janë të largëta rreth asociacionit. Ata janë pajtuar që t'i nisin negociatat në një të ardhme të afërt, duke marrë këtë draft si një pikë nisje. Ne kemi shumë modele të asociacioneve në Evropë, tha mes tjera shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell. Në anën tjetër, Vučić ka thënë se pala kosovare nuk po do t'a përmbush si pas ti obligimin e saj për themelimin e asociacionit. Kryeministri Kurti gjatë mbrëmjes së djeshme ka publikuar vizionin e tij për asociacionin apo si shkrua në dokument vizioni i kryeministrit për zbatimin e nenit 7 të marrëveshjes themelore ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të 27 shkurtit 2023. Ky vizion erdhi pasi Kurti tha se ekipi menaxhues për ASK-n tashmë është dekomisionuar, ndërsa shtoi se nuk e pranon atë statut të prezantuar nga ta. Në vizionin e Kurtit thuhet se asociacioni duhet të jetë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Sipas tij, ajo do të ofrojë mundësim pjesëtarëve të komunitetit serb në Kosovë për të promovuar dhe mbrojtur interesat e tyre përmes një kornizë vetë menaxhuese. Ai do të nxjesh një projekt jo territorial ku të gjithë serbët në Kosovë do të përfaqësohen funksionalisht në përputhje me parimin e barazisë para ligjit. Ai po ashtu do të sigurojë një kanal të drejtpërdrejtë të komunikimit me qeverinë e Republikës së Kosovës. Po ashtu ai do të ofrojë mundësinë që të financohet nga buxheti i qeverisë së Kosovës, organizatat ndërkombëtare, institucionet e vendeve të treta dhe donacionet përfshirë edhe nga Serbia, të cilat të gjitha do të kalohen përmes procedurave dhe rregulloreve në Ministrinë e Financave të Kosovës. Megjithatë, në Bruxelles kryeministri i Kosovës dhe presidenti i Serbisë që në fillim të takimit të dy liderët miratuan deklaratën e përbashkët për personat e zhdukur. Atë ndër të tjera thuhet se bashkërisht do të kujdesen për të siguruar zbatimin e plotë të angazhimeve përkatëse në fushën e personave të zhdukur për të bashkëpunuar ngushtë për identifikimin e vendeve të varrimit dhe për cilën e gërmimeve, për të siguruar akses të plotë në informacione të besueshme dhe të sakta që ndihmojnë në gjetjen dhe identifikimin e personave të zhdukur të mbetur brenda periudhës kohore 1 janar 98-31 dhjetor 2000. Për këtë çështje, kryetari i Komisionit Qeveritar për Persona të Pagjetur Andin Hoti ka thënë se për herë të parë me dokument zyrtar, Serbia pranon të jap dokumentet e klasifikuara. Ndërkaq për terme, Hoti tha se Serbia ka tentuar ta largojë termin personat e zhdukur me dhunë, por kjo nuk u bë. Ai tha se personat e zhdukur me dhunë i bie në gjuhën shqipe, ndërsa nëse përkthejmë në anglisht, personat e zhdukur me dhunë nuk ekzistojnë, por është personat e zhdukur me forcë.
Tani ndrojmë temë, sot me 3 maj shënohet dita ndërkombëtare e shtypit ku trajtohet çështja e të drejtave të gazetarëve. Për këtë, Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës do të mbajë një konferencë për media ku do të ngritën shqetësimet për sigurinë e gazetarëve si dhe shkeljen e të drejtave të tyre. Tërsa Departamenti i Gazetarisë në Fakultetin e Filologjisë Universitetit të Prishtinës organizon konferencën me temën Liria e shprehjes në kohën e çrregullimit informativ me rastin e ditës ndërkombëtare të lirisë së shtypit. Në mesin e panelistëve do të jenë edhe gazetar nga Ukraina dhe Afganistani që po qëndrojnë në Kosovë për të ndarë përvojat e tyre gazetareske. Për fund kemi edhe një lajm global. Një raport i ri i publikuar nga Organizata e Kombeve të Bashkuara paraqet një pamje shqetësuese të gjendjes së urisë globale. Sipas raportit mbi krizat ushqimore, gjendja e përgjithshme globale pasigurisë së rënd ushqimore po bëhet dukshëm më serioze. Numri i njerëzve që jetojnë në kushte ushqimore të stresuara është trefishuar në 6 vitet e fundit, që do të thotë se rreth 253 milion njerëz në mbar botën janë tani në një pikë serioze. Ndër njerëzit më të uritur në botë, plotësisht 40% jetojnë në Kongo, Etiopi, Afganistan, Nigeria dhe Yemen, teksa gjithsej 38 vende janë regjistruar vazhdimisht si në krizën ushqimore. Në raport thuhet se në emergjencë është edhe Ukraina pas luftimeve me Rusinë. Në fakt, lufta në Ukrainë është veçuar si nxitës i madh i pasigurisë ushqimore në mbar botën dhe shkaktar i rritjes së çmimeve të ushqimeve. Me kaq po japim fund këtij edicioni informative, ju vazhdoni.